Hey, karşı yedici olsa karşı gezdi. Lipşefer, lipşefer. Bu da apet fermez, bu da fer apet. Ты кождот бо конташ пија. Волна спомер мене се со бобен на нуно са боле ако пото дол пуштаме. Пото во ќе вет тиш пија. Во ќе вет молчат мат, во ќе вет мат чиче. Чека бо беше кажа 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 кажа. Те гржот и се батери. Гржате мира тоа не ерне тем па гржате. Сеј. Ve spekülü që duhen, edhe në vend mu që mi hek të teshat palome dhe hajti pëtësimit lo. Jera hela që të dorë. Dillën, Lona. Që dillën, dillën, që dhe e dillë, që ty dillë e të ma unë qështu. Ani dhe ani, mos bërtit. Ani, ani, jera së tërvim për të vjenë, zhëlloni. Ku që për du me të mytë? Na ljumë, mësë më të si karcel. Pësashë. Ha. Të të hëshë. Dy drita. Një të rejtë, valha. Pasha shpirtin e nansë, po. Ku? Të gardhi. Qëri? Valha, po. Su t'ka e themi. Qu, qu, se ko ka nërë, qu. Së po vi, valha. Qu, pa thëm, qu, ku të fa. Hajde se për nëfë. Hej, nësë var ku, zëdo. Që më bojë, ojshë? Më zë më keqë më bojë. Qëka, shto? Shto që ke këtu edhe djeshti me mgrabit. Me të shka? Me mi, me mgrabit, trullo. Ja, ja. Ju! Ju, po mirë të bëni, ku të heki të tëpë. Sejt, i që ma tjetë prasë, kësa së këmë shtime hangër, lo që ka jem. Sa me bo, Natasha, rë, ojë, shë, sa me bo. Shë, që me bo, edhe mjë kallë të që me bo, ha? Nuk po më interesën, nuk du më me po. Hek ma në qofe. Ajë, ojë, shë. Ajë, ojë, shë. A, po e është pjo, frin një re, shasë aty është plaka, ko, flip, flip, flip. Shë, kë, shë, kë. Kanë be re, i ka të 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 Na ke një edhe sonte na përrujnë pa ma përse gojtë. Ja, sonte s'ke një qame mrujtë, saj nuk vjen mo, ke bëllë, edhe se i daj ka rrëk me prashë, kënë kryu e ka kënaqë. A, se i daj pas ka qa bëllën, ha? Se e thej këte bajrami qeremide. Pa, bërse e po mnu, dhe se e thej këte bajrami të kalu u dhe qeremide jam rranë krye. A, u më rëmvesh, hajde eci një dash, ku ku që përdu mjë mjë, eci! Kërës në lami ku, a kalon të nage? Kërë mu, kërë. Zëmë të jërë ujë. A shkuën, shkuën. Jësë fërë. Që tash, bashën halët malë kemi ra. Qëka me bu me shoqen? Qysh mi a bo? A ishë sas që interesën? A e dënë veç me hjek qafe për veti? Sot ka pëtutët me hinë të, e veç vetë s'kom që i bëj shoqës. I thash sut kës mas mirë i shkon me marrë me të mirë shoqën, me folë njëherë me të. O, ka vje shoqa, si flasim i që burë më mirë se... Jo, ja, pa, pi flasim, veç pja qesim pak si me rrotla. Mirë mjes, shoqë! Mirë mjes! Ha, si pas një shullo pëta? Jo, po. A u ljodhë, shocë. Që legojnë? Shocë, në fimi, edhe sut ka deshte me folë diqka me ty. Ha, që ta sha? Kur duesh me burat të tash? Po tash jom të ilë që ljopë të peshe, ma vonë, ma zdoj sa! Ma vonë, ma vonë, foli. Shocë, në deshte me dvetë diqka për pranë. Ha, a ju hini në i qura aty në të farë? Aste një, valla. Aste një, hes. Shoqka ke ti prom? Sko, ty qka ti interesan, ka keshune prom edhe qka bojuna, more vesh. Hajtash, mësë më ljot. Ujsa!
Ja neve na interesa ja den. Çeli bre gorin, a je to mar vesh mos vet, psa çirin po dam me mamoda, ça ça ça. Ja bre shos po. Çe sto fash? Shploka dyve ju rri dini. E di mo shos fort mir di, bom mir di. Edhe forci me rrotlla jeni tu masill mu, po folni trup çka jeni tu dasht. Jo me shos me proma din që ta pon do të gjakën bolle, tha mës t'ka ngu c'na i kushe, na ta mojmë shpinën. Ja, në maruni shpinën, a? Une ju kalzova edhe mbram që te shpia Bajramit m'karani qeremine. Edhe mane men mirë, që deri tash nuk o dalë birë none që e kalzu për tokë që t'shoqen. A more vesh, hajt tash të nërë, hajt, ojsa. Shos me atë është në... Hajt me të nërë, ti t'eshte më sëmë aty, hajt të nërë. Dëjtë të nërë. Ojsa!